Përshëndetje nga lajmet e mesditës këtu në Top Channel, ju një me titujt kryesor, Lauren Dervisha e vijon për balljen me drejtsinë shqiptare pas ju ekstradua nga Dubai. Sot gjykata e posaçme një me masën tjetër të sigurisë për dosjen asgjë nuk harrohet, ku akuzohet për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut. Ka përfunduar në pranga kryekomisari Durrësit Gazmir Preçi. Ai u arrestua me akuzën për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Preçi u kap duke marrë 10.000 euro pronari të një biznesi në Durrës. Mesi i gushtit shënon edhe fluksin më të lartë të hyrjeve dhe daljeve në pikën e kalimit me Kosovën në Morinë. Këtë të premte nga kjo pikë, ku po zbatohet marrëveshja lëvizjes së lirë, kanë kaluar 60.000 qytetarë. Sondazhet e fundit e kanë disfavorizuar kandidatin republikan Donald Trump. Kjo rënje ka bërë atë të ndryshoj qasje ndaj rivales demokrate Kamala Harris, ndaj së cilës i kanë dalur akuzat personale dhe ofendimet. Ushtria Ukrainase për një javë ka pushtuar Kurskun rus. Presidenti Zelenski njoftoi marrjen e një tjetër qyteti sot. Moska, që është kapur në befasi, e akuzon Ukrainën se këtë sulm e ka organizuar me NATO-n dhe vendet e Perëndimit. Shtojmë tani me gjërësisht çështjet kryesore të ditës së bashku edhe me gazetarët tanë. I shumë kërkuari Lauren Dervisha, që u ekstradua 2 ditë më parë nga Dubai, është sërish në gjyq sot. Seancën për të po e ndjek nga afër gazetarja jonë, Anila Hoxha. Cili është vendimi që ka marrë gjykata për të, Anila? Doriz, gjykata e posaçme mbas një procesi me dy erë të mbyllura ka aprovuar masën e dytë të sigurisë arrest me burg për Lauren Dervishaj për 2 ngjarje dhe për 2 vrasje të tjera kriminale të ndodhura në Shqipëri në vitin 2005 dhe konkretisht për vrasjen në kuadër të grupit të strukturuar kriminal në dëm të jetës së Vajdin Lames dhe po ashtu vrasja tjetër sa i takon Klodian Saliut, i vrarë sërish në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. I pranishëm nga qenë dhe avokati ti mbrojtës dhe ajo që është diskutuar në këtë proces me dy erë të mbyllura ka qenë një pretendim për të cilin në fakt ne kemi raportuar dhe ditën e kaluar sa i përket pikpyetjes nëse Lauren Dervishaj është ekstraduar apo është deportuar. Një status i cili në të vërtet nuk u sqarua gjatë së kaluar edhe nga prokurori posaçëm për një çështje tjetër sa i takon vrasjes së ndodhur të Andi Malokut në autostradë dhe ku prokurori tregoi se Lauren Dervishaj dhe Julian Meçe u arrestuan më njëherë sapo mbërritën në aeroportin e Rinazit pa theksuar dhe pa nënvizuar nëse ata ishin ekstraduar apo ishin deportuar. Ajo që dihet, Doris, është fakti se Shqipëria vazhdon të jetë në ngërsë sa i përket mosjelljes së shumë shtetasve shqiptar të kërkuar në mënyrë të veçantë nga prokuroria e posaçme SPAK dhe që kanë zgjedhur si stre Dubain dhe për sa kohë nuk ka një marrëveshje, një statur kjo që është ngritur si problematike edhe nga ish-ministri i Brendshëm, edhe nga ministri i Drejtësisë dhe edhe nga kryeprokurori i posaçëm i SPAK. Megjithatë, kryeprokurori SPAK Altin Dumani gjatë seancës ditës së kaluar theksoi se të dy ata ishin arrestuar në Rinaz. Ky moment është kapur nga avokati mbrojtës i Lauren Dervishaj në ditën e sotme, i cili ka thënë dhe ka pretenduar sipas tij se Lauren Dervishaj është arrestuar në Dubai dhe ndërkohë ai ka deklaruar datën 6 që sipas tij do të nënkuptojë përfundimin e afateve hetimore dhe periudhës që mbahet i arrestuar një shtetas për sa kohë nuk ka dalë përpara gjykatës brenda afateve 72 orëshe. Megjithatë, këto janë pretendime për sa kohë ekzekutimi i arrestimit të Lauren Dervishaj ka ndodhur në Shqipëri në para 2 ditësh dhe ky është momenti procedural që vlerësohet se i dyshuari duhet të dilte për para gjykatës, siç doli edhe ditën e sotme për të njohur për vrasjen e Klodian Saliut dhe të Vajdin Lames. I dyshuari nga ana e tij, përveç se ka përsëritur edhe një herë për para gjykatës identitetin e tij, nuk ka folur sa i përket akuzave për të cilat ai kërkohet prej vitesh që të përballafaqohej me drejtsinë shqiptare, por gjithashtu ka mbështetur versionin
funksionin e avokatit mbrojtës së tij, i cili për vite me radhe ka përfaqësuar për paradrejtësisë shqiptare edhe për çështje të tjera, sikurse ka qenë gjykimi këtu në gjykatën ish-gjykatën e krimeve të rënda për grupin e Durrësit, një çështje për cilën Planender Vishaj nuk mori asnjë vendim fajësie. Tani më do duhet të përballet me drejtësinë shqiptare për sa kohë gjykimet janë veçuar, sepse ai kërkoi nga drejtësia shqiptare dhe në vitin 2023 ai u arrestua nga autoritetet e Abu Dhabit në Emiratet e Bashkuara. Nga ana tjetër, pritet gjithashtu që të ketë dhe një ekstradim tjetër dhe një sile tjetër të kërkuari në Shqipëri, për të cilin Interpol Tirana ka deklaruar dhe shpresohet që ta sjell dhe bëhet fjalë për Durim Bamin, pavarësisht se deri më tani nuk është bërë ende fakt. Ne do duhet të presim dhe të shikojmë nëse premtimi Interpol Tiranës dhe gjithë atyre që thonë se Durim Bami do të sjellë në Shqipëri do të vijë apo jo në zbatim, dhe natyrisht edhe Durim Bami do duhet të përballet me një sër akuzë që i përkasin sërish hetimeve të thelluara të prokurisë së posaçme SPAK. E qartë, faleminderit Danila Hoxha për gjitha detajet e tua. Ka përfunduar në pranga kryekomisari Durrësit Gazmir Preçi. Ai u arrestua me akuzën për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Preçi u kap duke i marrë 10.000 euro pronarit të një biznesi në Durrës. Një biznes në Durrës, i cili funksiononte brenda të gjitha rregullave, prej muaj shantazhoi me mbyllje nëse nuk paguante një gjob për 20.000 eurosh. Shantazhuesi ishte vetë shefi sektorit të narkotikve në policinë e Durrësit, kryekomisar Gazmir Preçi. Në nënpetkun e ligjit, por me qëllime gjovënësi, ai ushtroi disa kontrole në klubin që ofronte dhe striptizëm, por kur nuk gjeti asgjë të palishme, doli direkt në temë, duke kërkuar haracin e tij prej 20.000 eurosh. Pronari i biznesit denoncoi rastin dhe kryekomisari u arrestua në flagrancë, teksa po zhvillonte një takim me pronarin e biznesit në zonën e kinostudios në Tiranë, ku do të merrte rishfetin prej 10.000 eurosh. Agjencia e mbikëqyrjes policore, pas hetimeve intensive të kryera në bashkëpunim me SPAK, kreu arrestimin e flagrancë të kryekomisarit për dy vepra penale, shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Në përfundim të hetimeve janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale vlera monetare prej 10.000 eurosh, dokumente që lidhen me ngjarjen dhe dy aparate celular. Hetimet po vijojnë për dokumentimin e plot me prova ligjore si dhe identifikimin e punojësve të tjerë të mundshëm të përfshirë në këtë ngjarje. Ne do shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Vali Shurfyçi për mësuar më shumë detaje pikërisht për këtë ngjarje. Vali, çfarë dim për të kaluarën e kryekomisarit në Durrës? Përshëndetje Doris. Në fakt kryekomisari është ka marrë gradën e kryekomisarit së fundmi, ishte një oficer policie në karrierë dhe ky nuk është rasti i parë kur kryekomisari Preçi përballet me akuzat të rënda, pasi në vitin 2021 kur ky oficer policie shërbente në policinë e Fierit, është arrestuar sërish për shpërdorim detyre dhe kultivim bimësh narkotike, por çështja u mbyll dhe atëherë oficer policie ende pa gradën kryekomisar, ai u promovua në detyr duke u sjell në Durrës si shef sektorit tek narkotikët, ku edhe kreu veprën e palishme të kundërlishme të gjobvënjes dhe përballet tashmë me dy akuzat të reja, ato të shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit pasiv. Por SPAK-u përveç këtij rasti të fundit kur edhe i vuri prangat në bashkëpunim me agjencinë e mbikëqyrjes policore e cila kishte disa muaj që hetonte për gjobvënje kryekomisar Preçin, po heton edhe në lidhje me këtë rast të vitit 2021, si u mbyll çështja dhe pse u promovua Preçi në detyrë, ndërkohë që me marrjen e gradës kryekomisar pritej edhe një tjetër promovim ndaj këtij oficeri policie. Po Doris. Faleminderit Vali Shufiçi. Ilir Meta humbi sërish shqetësinë në mbledhjen e kryesisë. Gjatë fjalimit ku goditi 33 herë tavolinën, ai akuzoi një bankë se kishte tentuar t'i bllokonte llogaritë e partisë Lirisë. Ti patriotike.
Ilir Meta përplasi 33 herë dorën në tavolinë gjatë fjalimit që mbajti në mbledhjen e kryesisë të enjtë mbasdite. Kryetari i Partisë Lirisë kishte humbur sërish qetësinë duke akuzuar fillimisht një bankë të nivelit të dytë se kishte tentuar të mbyte llogaritë e partisë dhe më pas ish presidenti i Shqipërisë e kërcënoi bankën se mund ta falimentonte atë për 24 orë. Po ja dhe e bllokuan ato llogaritë e Partisë Lirisë, do bllokojnë Partinë Lirisë Ilir Metën se mund ta falimentoj atë bankë për 24 orë. Ta falimentojmë kështë sudën. Meta akuzoi sërish për mafje ndërkombëtare, kërcënoi kryeministrin Edi Rama, u morë edhe me ish eksponent të partisë së tij duke i quajtur Laraska të LSI-s, por në fund sërish nuk e tha emrin e bankës. Se nuk duhet të them emrin e bankës, unë kam njëri papërgjeshëm. U afash të gjë për të kuptuar se ku ka arritur mafja ndërkombëtare dhe lokale në përpjekjet e saj për të blokuar, paralizuar Partinë e Lirisë. Nuk munguan edhe sulmet e fyerit e përsëritur ndaj kreut të SPAK Altin Dumanit dhe ndaj ish antarëve të partisë së tij që i konsideron tradhtar, por këtë herë toneve të ashpra nuk i shpëtoi as sekretari i përgjithshëm Tedi Blushi, që sipas Metës ishte i paqartë dhe shumë i urt. Mo Tedi. E qartë? S'më duket shumë i qartë, më duket shumë i butë. Lumi Buna është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara të turistëve vendas dhe të huaj që zgjidhin të vizitojnë Shkodrën. Pamjet e peisazheve mbreslënëse që ofron Buna, i ndau sot në rrjetet sociale kryeministri Edi Rama, që ndër të tjera thot se Buna është një parajsë e fshehur vetëm pak kilometra nga Shkodra, ku natyra shijohet në një tjetër përmas për të krijuar emocione krejt të veçanta gjatë këtyre ditëve të gushtit. Me qëllim nxitjen e turizmit, në Shkodër po zgjerohen investimet. Aktualisht në hyrje të qytetit, në avërsitë të urës së vjetër të Bunës, po punohet për molin e ri me një platformë lundruese e përshtatshme për lidhjen e varkave. Ndërtimi i tre moleve në Shkodër, si dhe ndërlidhja kufitare me lundrim dhe rrugë me fshatrat në breg të liçenit në Malin e Zi, do t'i hap një perspektivë krejt tjetër turizmit në këtë zonë. Mes i gushtit shënon edhe fluksin më të lartë të hyrjeve dhe daljeve në pikën e kalimit me Kosovën në Morinë. Këtë të premte, nga kjo pikë, ku po zbatohet marrëveshja e lëvizjes së lirë, kanë kaluar 60.000 qytetarë. Mes i gushtit ka shënuar fluks të lartë hyrje daljesh në Morinë, ku përgjatë 24 orëve të fundit, janë raportuar mbi 60.000 shtetas që kanë kaluar në sportelet të kësaj zone kufitare, mes Kosovës e Shqipërisë. Fal marrëveshjes së lëvizjes së lirë deri më tani nuk raportohen radhë në kufi. Edhe këtë herë shqiptarët e Kosovës kanë zgjedhur bregdetin e Shqipërisë për të kaluar pushimet verore. Shkoj për pushimin, po për pushimin. Në le të fal vendi. Dorës. A kishit radhë, kishit trafik? Jo, deri këtu jo. Po këtu ka. Sa pyet këtu? Gas minuta. Pushimin po jam shumë pa. Ku po shkoni? Dorës. Dorës, e? Kishit trafik, kishit radhë? Shumë mirë keni kaluar. Po këtu? Shola të nana Shqipni. Ba, që këti traktu, e? Nuk dhe të traktu. Ka që një vend vini? Ga mi provisa. Kjo e premte ka shënuar edhe pikun më të lartë të lëvizjes për këtë verë në rrugën e kombit, për shtetasit kosovarë që vinë me pushime në vendin tonë. Për shumë vizitor, në Shqipëri nuk është vetëm natyra ajo që të tërheqë, por edhe gatime tradicionale, të cilat ofrohen me çmimet të arsyeshme. Nëse je pran një vendi ngjarje, nëse je pran një aksidenti, nëse shë abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një vatër zjarri ka shpërthyer në afërsi të Thesit në Shkodër, në vendin e quajtur Guri i Nënshtegut. Ne do të shkojmë live tani me gazetarin ton Klodian Zhivani për të mësuar a është vënë nën kontroll zjarri dhe sa sipërfaqe më pyje janë ndjekur. Klodi, të përshëndes. Si është situata me zjarret pikërisht afër Thesit, por edhe në të gjithë qarkun e Shkodrës? Doris, përshëndetje. Prej 3 ditësh, parku kombëtar i Thethit është përfshirë nga zjarret në vende të ndryshme. Gjatë ditës së mërkurë është raportuar për një vatër zjarri në zonën e Kapres, në afërsi të Syrit të Kaltë, një nga atraksionet më të bukura turistike të kësaj zone. Forca zjarfikse në bashkëpunim me ato të ushtrisë, me administratën e zonave të mbrojtura dhe me banorët e zonës kanë ndërhyrë, duke bërë izolimin e flakëve dhe shuarjen e saj, por për shkak të flakëve, për shkak të erës,
Durrës, Vatra është riaktivizuar edhe gjatë ditës së enjte dhe gjatë mëngjesit të sotëm është bërë izolimi i saj, ndërsa një Vatër tjetër vazhdon ka vazhduar të jetë aktive deri në mbrëmjen e kaluar në zonën e njohur si Guri i Nën Shtegut, por fal ndërhyrjes forcave të policisë, të administratës zonave të mbrojtura, ushtrisë dhe thirrje dhe përgjigjes pozitive të thirrjes kryer nga ana e Bashkisë Shkodër, edhe banorët e zonës dhe drejtues të bujtinave janë bashkuar këtij aksioni për të shuar flakët në zonën e Gurit të Nën Shtegut. Duhet thënë se dëmi është i madh për shkak se janë katër dynim me ah dhe pisha, të cilat janë ndjegur. Ndërkohë, gjatë mëngjesit të sotëm janë raportuar edhe disa vatra zjarri në zona të ndryshme të qarkut të Shkodrës, dy në malësi të madhe, të cilat janë izoluar, ndërsa edhe një tjetër vatër zjarri është raportuar në Fusharrës, por edhe ajo është izoluar pa shkaktuar dëm. Situata më problematike vazhdon të mbetet në Theth, aty ku shpresojmë që vatrat të izolohen dhe të shuhen duke mos shkaktuar dëme në këtë pikë turistike që gjatë kësaj periudhe ka edhe një numër shumë të madh të vizitorëve. Klodim, nga informacionet e tua, bëhet fjalë për zjarre të qëllimshme? Çfarë thon autoritetet atje? Ka nisur hetimet edhe për këtë pisë për zjarrvënje të qëllimshme, por është një fakt tjetër se gjatë mbrëmjes së të mërkurës dhe mëngjesin të së enjtës ka patur edhe rreshje të pakta shiu dhe dyshimet janë edhe tek ndonjë shkarkim nga kushtet atmosferike, ngjarje të cilat janë përsëritur gjatë viteve të kaluara për rënje të zjarrit në këto zona sepse janë shumë të thella. E qartë. Faleminderit Klodian Zhivani. Për më shumë se një javë, zjarret vijojnë të djegin me qindra hektar pyje në kurorën e liçenit të zi, ndërkohë që po i afrohen fshatit Fush Bulqis, po të kësaj njësie, si dhe fshatrave të njësisë Zerqan. Sipas emergjencave civile të Bashkisë Bulqis, e vetmja zgjidhje për neutralizimin e zjarrit është ndërhyrja nga ajri. Edhe pse prej ditësh forcat e ushtrisë kanë vijuar punën për fikjen e zjarrit, nuk ka patur asnjë rezultat, pasi temperaturat e larta, të favorizuar edhe nga era, ka bërë që zjarri të përhapet me shpejtësi. Por për të mësuar se si do të jetë moti për sot dhe në ditët në vijim, ne do të lidhemi tani me sinoptikanin e shërbimit meteorologjik ushtarak, Elvi Haj. Elvi, të përshëndes. Kur i kanë nxehti afrikan dhe sa të përshtatshme do të jenë temperaturat për ata që kanë zgjedhur të pushojnë pra detit në këtë mesgusht? Po, përshëndetje nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Atëherë sa i përket ditës sotme dhe ditës së nesërme, pra ditën e shtunë, vendi ynë do të vazhdojë të ndikohet nga kushtet e qëndrueshme atmosferike, ndërsa moti parashikohet i kthjellë në pjesën më të madhe të territorit, përjashtuar vranësirat e pakta kalimtare në relievet malore në lindje, të cilat do shoqërohen me që afas shurta në formën e shtrëngatave. Sa i përket ditës sot dhe ditës së nesërme, temperaturat do të vazhdojnë të jenë të larta, pra me vlera 37 deri në 39 gradë Celsius, ndërsa duke filluar nga dita e diel, por edhe dita e hënë, dita e martë, mbi vendin tonë pritet depërtimi i masave ajrore të paqëndrueshme dhe të lagështa, si dhe më të freskëta, me origjinë veri perëndimore. Pra një nxehti afrikan shkëputet duke filluar nga dita e diel. Moti për këto 3 ditë parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura, si dhe intervale kthjellimesh, këto kryesisht përgjatë vjes brendetare. Vranësirat e dendura do shoqëruar me rreshje shiu të herpashershme në pjesën më të madhe të territorit, me intensitet të ulët, por deri dhe mesatar në formën e shtrëngatave dhe rrebeshëve, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Sa i përket temperaturave për këto ditë, ato pritet të psojnë një rënje në vlerat e mesditës, duke prekur vlera 34 deri në 35 gradë Celsius, pra pritet një rënje me 4 deri në 5 gradë Celsius në vlerat e mesditës. Por duke filluar nga dita e mërkurë dhe më pas, pritet përsëri një qëndrueshmëri e motit, ndërsa moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin, si dhe fillon rritja graduale e temperaturave përsëri, pra me vlera 37 deri në 38 gradë Celsius. Gjithashtu do të theksoj elementin e erës, e cila do të jetë relativisht intensive, nga kuadrati i veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metra për sekond, ndërsa hera herës ajo bëhet intensive me shpejtësi deri në 16 metra për sekond, kryesisht përgjatë vijës bregdetare të zonat luginore. Faleminderit Elvia Haj për këtë parashikim të motit. Nëse Kosova nuk koordinohet me aleatët e saj për veprimet që ndërmerë, kryesisht në veri, do të mbetet vetëm. Para lajmërimin e bëri zëdhënësi Bashkimit Evropian, Peter Stano. Bashkimi Evropian përmes zëdhënësit Peter Stano ka dalë në para lajmërime të hapura kundër Kosovës, duke i treguar se do të mbetet vetëm, nëse vazhdon të ndjek me kokëfortësi linjën e saj në lidhje me veriun me shumicë serbe, pa u koordinuar me aleatët për hapat që hedh.
Nuk kemi asgjë për të thënë për këtë temë të rihapjes së urës. Vetëm mund të rikujtoj për të gjitha ata të cilët kanë problem të dëgjojnë dhe kuptojnë se të gjithë miqtë dhe aliatët e Kosovës, BE, SHBA, NATO dhe Britania e Madhe, kanë thënë qartë dhe pamdyshje se është në interes të Kosovës të dëgjojë miqtë dhe aliatët. Në të kundërt, rrezikon të mbetet e vetë muar dhe prapat edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier e bëri të qartë se Washingtoni nuk e sheh me sy të mirë një lëvizje të tillë, teksa theksoi se hapja e urës në Mitrovice në këtë moment mund të ndikojë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s për fshirat amerikan. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani la të kuptohet me komentet e saj të njëjtën se Kosova duhet të sigurohet që ura në veri të hapet në mënyrë të tillë që të mos nxis konflikte me aleatët e vendit. Por ajo fshikulloi BE-n me pohimin se Prishtina nuk duhet kurse si ta diskutoj këtë çështje me Serbinë në Bruksel, ndërsa tha se deklaratat e bllokut evropian lidhur me urën janë raciste. I pyetur rreth kritikave të zyrtarëve të qeverisë dhe Osmanit ndaj BE-s, Stano tha se gjithë kjo nuk ka të bëjë me një marrëveshje të re, por me zbatimin e saj të arritur më parë për urën. Qeverisja e mirë nuk kupton që tu afrohesh dhe të angazhosh komunitetet ndaj të cilave ka një ndikim specifik gjithë kjo situatë. Që të merret me çështjen e urës në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja, do të thotë të diskutohen modalitetet e implementimit të marrëveshjes së arritur për të dhe jo një ujdie të re, ishte komenti i tij. Sondazhet e fundit e kanë disfavorizuar kandidatin republikan Donald Trump. Kjo rënje e ka bërë atë të ndryshojë qasjen ndaj rivales demokrate, Kamala Harris, ndaj së cilës i kanë dalur akuzat personale dhe ofendimet. Në tubimin e tij të fundit elektoral, Donald Trump u shfaq më i tërhequr nga sulmet e zakonshme në raport me kundërshtarët. Ish-presidenti u përqendrua tek rritja e çmimeve nën administratën aktuale amerikane, duke treguar se si mielli është rritur me 35%, ndërsa vezët 46%. Republikani vuri në dyshim dashurinë e Kamala Harrisit për vendin e vet, sfidoi inteligjencën e saj, por në krahasim me eventet e mëparshme të fushatës, bëri këtë radhë shumë më pak ofendime të rënda. Dhe kjo duket se ka qenë një muzikë vërtet për veshët e disa figurave të larta republikane. Shqetësimet janë rritur në parti ditët e fundit nëse Trumpi do të jetë në gjendje të përshtatet me sfidën që paraqet hyrja në garë e Kamala Harrisit. Formula fituese për presidentin Trump është shumë e qartë: duhet të ketë më pak ofendime. Ka pohuar së fundi për mediat vendase Kellyanne Conway, ish menaxhere e fushatës dhe këshilltare e tij. Të tjerë gjithashtu kanë shprehur zhgënjim për faktin se Trumpi e sulmoi më parë rivalen demokrate për identitetin e saj racor dhe gënjeu për numrin e njerëzve të mbledhur në mitingjet e saj. Sondazhi kësaj jave tregoi se Harris ka avantazh ndaj Trumpit në 5 nga 7 shtete kryesore. Për këtë arsye republikanët donin të shihnin një qasje të re, e cila të zbuz shqetësimet rreth tendencave të anketimeve, thot BBC. Tani Trumpi po i kushton më tepër vëmendje efekteve të inflacionit të lartë nën presidencën e Joe Bidenit. Një shqetësim ky jo i vogël për votuesit amerikan. Ushtria Ukrainase për një javë ka pushtuar Kurskun rus. Presidenti Zelenski njoftoi marrjen e një tjetër qyteti sot. Moska, që është kapur në befasi, akuzon Ukrainën se këtë sulm e ka organizuar me NATO-n dhe vendet e Perëndimit. NATO-ja dhe Perëndimi janë përfshirë direkt në planifikimin e sulmit Ukrainas ndaj rajonit rus të Kurskut, është shprehur një këshilltar i Kremlinit. Në një koment për gazetën Izvetja, Nikolaj Patrushev tha se deklaratat e Shteteve të Bashkuara se nuk janë përfshirë në asnjë lloj forme në ofensivën e Kievit që zuri në befasi Moskën nuk janë të vërteta. Operacioni në rajonin e Kurskut është planifikuar me pjesëmarrjen e NATO-s dhe shërbimeve speciale perëndimore. Deklaratat e leadershipit amerikan se nuk është përfshirë në krimet e Kievit në këtë rajon janë të pavërteta. Pa pjesëmarrjen dhe mbështetjen e tyre të drejtë për drejtë, Kievi nuk do të kishte guxuar të hynte në territorin rus, është komenti i tij. Në fillim të kësaj jave, Shtëpia e Bardhë pohoi se Shtetet e Bashkuara nuk kanë pasur asnjë informacion paraprak nga Ukraina për operacionin dhe nuk kanë ngisht në të. Sa kaq zëdhënësi i sigurisë kombëtare në SHBA John Kirby njoftoi se Rusia ka nisur tërheqjen e një pjese të trupave duke përfshirë njësi të këmbësorisë nga Ukraina dhe po i zhvendos ato në Kursk. Një zyrtar amerikan, megjithatë, i cili foli në kushte anonimati, u shpreh se nuk duket se Rusia ka lëvizur një numër të mjaftueshëm batalionesh të blinduara ose lloje të tjera të fuqisë ushtarake nga via e frontit në Ukrainë në drejtim të Kurskut dhe sipas tij Moskës do t'i duhet të zhvendos më shumë trupa për të zbrapsur forcat e Kievit atje.
Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky deklaroi se trupat e vendit të tij kanë marrë tashmë nën kontroll Sudzhën, qytetin më i madh rus që bie në duart e forcave të Ukrainës, që nga fillimi i ofensivës së tyre ndërkufitare më shumë se një javë më parë. Ndërkohë që në Doha të Katarit po bisedohet formula e paqes për Gazën, kolonët izraelit kanë kapur në befasi një fshat palestinez. Nga sulmi ka dhe viktima. Në kohën kur sipas shtëpisë së bardhë bisedimet e fundit për një armë pushim në rripin e Gazës që u mbajtën në Doha të Katarit me zyrtarë të lartë të Shteteve të Bashkuara patën një fillim premtues, nga lindja e mesme mbriti lajmi se 10 kolonë izraelit sulmuan një fshat palestinez në bregun e pushtuar perëndimor, duke djegur shtëpi dhe automjete. Ministria Palestineze e Shëndetësisë njoftoi se një banor tek të 20-at u vra dhe një tjetër u plagos rënd gjatë sulmit. Kolonët, disa prej të cilëve të maskuar, e kanë mosur fshatin xhit me kokteile Molotovi dhe gur. Liderët politik të Izraelit e dënuan sulmin duke u zotuar se përgjegjësit do të ndëshkohen. Edhe SBA-ja, i cilësoi sulmet e kolonëve kundër civilëve palestinezë në bregun perëndimor si të papranueshme dhe që duhen ndaluar patjetër. Palestinezët vazhdimisht i akuzojnë forcat izraelite se qëndrojnë duar kryq dhe i lejojnë kolonët e dhunshëm të ndërmarrin sulme ndaj shtëpive dhe fshatrave të tyre. Zyra e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu insistoi se përgjegjësit e çdo shkelje do të kapen dhe do të gjykohen. Bisedimet e nisura të njëjtën në Katar, në të cilat merr pjesë edhe kreu i CIA-s William Burns, pritet të vazhdojnë edhe gjatë ditës së sotme. Ndonse zyrtar amerikan u shprehën optimist për fillimin e tyre, ata sërish thonë se mbyllja një marrëveshje tani më njëherë duket e pamundur. Hamasi njoftoi të mërkurën se nuk do të merrte pjesë në bisedime, por përfaqësues të tij sipas Reutersit mund të takohen më vonë me ndërmjetësit. Skuadra e Dritës së Gjulanit ka siguruar kualifikimin në fazën e play-offit në UEFA Conference League. Kjo është hera e parë që klubi i Gjulanas arrin në këtë fazë të rëndësishme të kompeticionit evropian. Festës për ditën e shtektarve që në Lezhë festohet çdo 15 gusht, ju shtua mbrëmje dhe spektakli i humorit Verë dhe Portokalle. Humori, të qeshurat pa fund dhe muzika i shoqëruan lezhianët deri në orët e vona të mbrëmjes. Çdo 15 gusht emigrantët lezhian mblidhen në sheshin Gjergj Kastërioti për të festuar ditën e shtektarve. Dita e shtektarve, një moment kujtese për të gjithë emigrantët, tashmë është kthyer një traditë për qytetin e Lezhës. Festës mbrëm në shesh ju bashkua edhe spektakli më i madh i humorit Portokalli në turin e tij veror. Të shumtë ishin qytetarët, të cilët mbushën sheshin mbrëmjen e djeshme për të parë nga afër aktorët më të dashur të humorit, duke shijuar çdo moment deri në orët e vona të mbrëmjes. Lezhë na ka prit siç e ka zakon, me bujari, mirësi, ahare, jam kënaq. Të të presi kaq mirë Lezhë për mua ishte befasi. Një dum fort. Kismet që jemi vitin tjetër. Paçim. Në Lezhë ishte vërtet një pritje madhështore, një publik fantastik dhe ishte full sa unë nuk paria dot të kuptoja ku ishte fundi. Ishte vërtet fantastike. Nuk ishin vetëm qytetarët lezhian që ju bashkuan festës mbrëmjen e djeshme, për të shumt ishin edhe emigrantët, të cilët shprehin emocionet e tyre sa herë kthehen në vendlindje, por kjo natë ishte më speciale, pasi patën mundësi të shikonin nga afër spektaklin më të dashur të humorit për ata. Jetojmë New York, kam ardhë me pa familje, më knaqë për pushime. Si ju duket kjo atmosfera këtu? Super, shumë njerëz, po knaqemi muziken me këngë popullore, edhe ne kanë vendosur edhe humorin, po knaqemi Portokallin. Të them të drejtën, unë e ndjek Portokallin nga televizori, por ani diçka që kur e shef, një diçka drejt për drejt, është një diçka fantastike. Prej vitit 2006, 15 gushti ju dedikohet emigrantëve në vlerësim të sakrificës së tyre, kontributi që i kanë dhënë qytetit dhe transmetimit të vlerave më të larta në vendet ku ata punojnë e jetojnë. Në këtë datë, atyre u dedikohet e gjithë vëmendja. Dhe ishte gjithçka e përgatitur për lajmet e mesditës, bashkë do të jemi sërish në orën 15. Deri atëherë, mirupafshim.